Kryeministri Edi Rama ka prezentuar këtë të shtunë në krye të kadastrës drejtuese në re Dallën Dyshe Bici, ndërsa i pranishëm ishte dhe ish drejtuesi Artan Lame. Kreu i qeverisë tha se është koha për një frym të re, ndërsa parlamentoi se do të ngrihet në task force brenda kadastrës për të gjithë punonjësit që abuzojnë me pozicionin e tyre. Unë jam këtu bashkë me drejtorin e deri sotëm dhe me drejtoren e qenesërme dhe me drejtoren e akshit, e cila drejton një institucion që është në bashkëpunim të vazhdueshëm me kadastrën, për arsyet që dihen, prandaj nuk dua që ta mbyllim këtë komunikim pa ju kaluar shkurt fjalën të treve. Për kreun e qeverisë, synimi është të mbyllen të gjitha rrugët e kontakteve të drejtë për drejta mes qytetarëve dhe kadastrës. Sipas kreut të qeverisë, duhet të mbyllen të gjitha sportelet dhe çdo shërbim të merret nëpërmjet telefonit. Është koha për të mbyllur përfundimisht dhe pas një diskutim dhe pas një ekuivok të gjitha rrugët e kontakteve të drejtë për drejta mes qytetarëve dhe kadastrës. Kadastra është banka më e rëndësishme e vendit. Është banka e pasurive të paluajtshme. Dhe kërkon që të sillet si e tillë dhe të funksionoj si e tillë në të gjitha aspektet. Kështu që mbyllja përfundimtare e kontakteve dhe ndryshimi përfundimtar i skemës së organizimit, e cila e thashë edhe një herë dhe nuk jam këtu për të përsëritur shumë gjëra që i kemi thënë dhe i stërthënë për çfarë është bërë, si ka ndryshuar etj.